Balliu. Në shkullak? Tashi, nuk është e letë parashikosh se shdo bëllu Zimbasha. Me thënë drejtën në këtë radhë, situata është pak për ndryshë e sërët e tjera, sepse tashi ka kaluar, si të thuash, momenti i seriozitetit dhe e një momentin e ridikulitetit. Që do të them e këtë? Do të them që tu nuk është më çështja se cili do që do të thotë betejë vazhdon, ose cili do që do të thotë që Basha nuk ka humbur, po është një masakër zgjedhore, dhe ne do vazhdojmë në rrugën tonë, tani nuk mund të merret më seriozisht. Pra bëhet qeshara. Kjo është një nga arsyet që juve ju mungojnë, për shumë panelist, që mund të mbrojnë zotin Basha, për shkak se nuk duan të bëhen më qeshara. Kjo është situata. Po unë do të thosha që pse kemi arritur në këtë pikë, se kjo është më e rëndësishme. Se ky është një fenomen që ndoshta duhet studiuar, dhe nëse më pak kohë mund të them si e perceptojnë. Është një fenomen që duhet studiuar që kush është. Është një psikoz e krijuar në Partinë Demokratike të Bashës ose fraksion e Vulës, si i them unë, që këta ishin drejt në tyre, që Berisha është përjashtuar, që Berisha nuk ka njerëz, që Amerika, NATO, OKB-ja, OSB-ja, Odiri, gjitha këto ishin me Zim Bashën, dhe që çështja e ditës është ky do bëj kryeministër. Tani problemi është që për të kuptuar ndryshimin mes propagandës dhe psikozës. Se edhe Edi Rama bën propagandë dhe është mjeshtër i propagandës. Po Edi Rama dhe njerëzit e tij nuk e besojnë atë që thon. Pra ai thotë që un kam bërë këtë, po brenda vetes është sigurt se po na gënjen se ky ti thua be beson atë që thotë. Ky kam përshtypjen, prandaj them që është i rast për duhet studuar se nuk jam i sigurt. Ky kam përshtypjen që mund ta besoj këtë gjë. Dhe fakti që ky e beson, e beson atë që ka rrotull. Se Emil Urzim Basha po themi në një moment të tillë gjendje psikologjike të tjera u çmend. Po ata që vinin bast për Lulzim Bashën, po ata që thoshin në për studio, pa e dridhur qërpiku, që 1900 ka rrige janë 5000 delegat. Po ata që thoshin që Sali Berisha nuk mblodhi njerëz në stadion. Ata ishin ca njerëz të rinj që ka marrë Sali Berisha atje nuk kanë as delegat as gjë. Po gjitha 5400. Po ata që shikonin me sytë e tyre që Lulzim Basha nuk bënte dot një miting jashtë në përsheshe, se nuk i shkonte njerëj. Po ata që shikonin që sallat e Lulzim Bashës mbusheshin me njerëz nga PS-ja, ose që aqonë të Erion Velia apo Edi Rama. Po ata që shikonin që këj mitinjet i bëndë me policinë Edi Ramës, si dilin dhe thoshin që këj ka shumicën. Pra, këj është i rasë, pra ne them që do studim, se nuk po them për kaqola që dalin gjithmonë në bas zdo lideri, ka gjithmonë, në bas Berishës, në bas Bashës, në bas Edi Ramës. Po flasë për njerës që janë pedagog, janë profesor, janë njerës në përvoj politike, që i kanë dy pare mëndë në kokë vla. Si mund të thua që 1900 është e barabartë në 5000? 5004, bile. Vinde dhe 4 që të duke e vërtet. Ma e besuash. Si mund t'i besohet, do me thënë një proces ka që rëndësishëm një minë gjanës dhe 2-3 vetave tjerë për thënë që kjo është opozita, kjo është shumica. A kupto nuk u kemi mbrit. Dhe këta tani e mbronë. Dhe problemi kush është? Në mbritëm ka jo që është me thjeshtë, ta kanë dalë tani nga psikoza. Kjo që po ndodhë grupin parlamentar është që, sigur i ka gjytë dikush me një drunë kokë i ka thënë, oh, hajde një vete se, kjo është realiteti. Sepse partia nuk është grupi parlamentar, të që thoshë me gjithmonë, Lulzim Basha mund të ketë 30 dhe 20, mund të ketë prapë, mund të mos i ikë asnjë, por nuk kanë asnjë vlerë. Pronare partisë është andarësia. Pronare një partie politike janë antarët e vetë. Ata janë pronarët, këta janë CEO, që ata i kanë zgjedhur, asambleja antarëve ka zgjedhur për drejtuar, ka një kontratë 4 vjeçare. Nëse çon ndërmarrjen në humbje, shkarkohesh, e mbrohet tjetri. Nuk është pronë jotja, nuk është as pronë e grupit parlamentar. Ta të gjithë s'po kuptojnë. Dhe kjo që është më rëndësishme ta mbyll, nisur nga ky rast, unë i bëj dhe i thirrje, me aq mundësi sa kam unë, se duket sikur po bëj thirrje kështu si lider gjykatës, drejtësisë shqiptare. Nuk mund të mbahet më peng Partia Demokratike me interesit të Edi Ramës. Pra Edi Rama do që kjo histori të zgjasi, për fatin e opozitës nuk zgjati dot. Sepse Edi Rama do të zgjatë këto dy zgjedhje të arshme të tjera, nuk zgjati dot se u dekretuan këto gjatë zgjedhjeve dhe mori fund. Dhe zmbatet dot Luli Shkretë. Jo, po mori fund misteri kush e ka shumicën PD. Qartë. Tashti në momentin që kjo u zgjidh, nuk ka gjykatës mendojnë në botë që diskuton një shifër të dalë nga i proces zgjedhor. Do të thoni po thoni edhe përveç deputetëve dhe gjykatës do kaloj. Po është certifikuar. Jo, jo, më fal. S'ka ç'bën. Po është certifikuar. Më fal, Zeli Rakipi, kjo është certifikuar. Qartë. Kan votuar. Po. Zgjedhës Partisë Demokratike, 70% e tyre kanë votuar për Sali Berishën, 30% për Lulzim Bashën. Po. Unë po disha gjyqtar nuk më duhet as proces verbal në kongres. Mjafton zgjedhjet, mjafton zgjedhjet. As ti mbush mendjen vetes që 1900 është e barabartë me 5004. Po. Them zotri, kjo parti është këtu. Ky njerëz është i shkarkuar praktikisht nga asambleja e
pronarëve, që është Andarësia. Dhe kaq që pas Xhelalit thoni ju tani do dal gjyqtari do ta konfirmoj këtë gjë se s'ka ç'bën. Domethën, jo, ai Xhelalit është historinë vetë, ka është ke pjesa që shërakëzimit, domethën që kur delte Xhelali, kundër imagjino se gjërat kanë shkuar shumë keq pastaj Josefina. Ez de menje. Dhe ja shikojmë Salianin së bashku dhe pastaj ju bëj pyetjen e fundit un. Jo, vetëm një pyetje. Nëse ja shkullaku një pyetje dhe pastaj shikojmë se si çfarë ka thënë Lulzim Basha në vite. Zonja Topalli. Se gatit një ditë ka thënë. Jo, këtë pyetje se e dëgjova Salian që thotë vazhdimisht që Sali Berisha do të bëjë një hap pas. Se Lulzim Basha një i qartë, do të japi dorëçën ka. Nuk tha hap pas. Po, dhe Berisha tha, dhe Basha do të bëjë një hap pas. Për Bashën jam i qartë se e thatë mendimin, po çka kuptoni hap pas të Zotit Berisha? Do të thënë, kush është të anulloj shkarkimin e Zotit Basha? Po jam nuk ka tani nëse ju ti dhe me të shkarkë. Se kjo është ja, kjo do jetë, më fal, kjo do jetë një negociat në po them në thonjë. Ja don. Por gjet për gjet një mërus për Bashën. Nuk e kam menduar. Ja se si un shoh një prej variantave. Kush çfarë duhet bëj? Mund të krijohet një ja po them, mund të krijohet një po themi grupi përbashkët nga të dyja palët, e cila të krijoj të gjithë elementet duke mos njohur po themi as proceset që ka ecur po themi në mënyrë paralele foltore apo shtëpia e lirisë dhe duke u bashkuar tek Partia Demokratike me të njëjtët anëtarë, duke bërë një riorganizim partisë dhe duke zhvilluar zgjedhje. Pra duke u tretur nga gjithë elementët, nga gjithë triumfi i shprehur në publik që unë jam tani sepse mora këtë përqindje të votave. Nuk do të thotë asgjë, duhet marrë të gjithë secili brenda partisë. Se mos a shikojmë me një prizëm tjetër them unë. Se kjo ta anullosh. Ta diskutojmë cilët. Ta anullosh një proces që në fund fundit ku na çoi? Na çoi ke vota. Pra çfarë ishte foltoria? Foltoria ishte që të gjithë ju kishit të darë kryesia të tjerë, të votë besoheshit me kandidatur alternative, mos të emëroheshit nga kryetari. Jo, unë nuk jam emëruar, unë jam votuar me kandidatur alternative. Nuk e kemi personale, jo. Jo, po them se nuk... Një pjesë e madhe. Tashti, ne këto ka ndodhur të ngjarje, pse mos shikohet mundësia që ky komision i përbashkët, po themi, çfarë të bëjë, një mundësi ose një ide mund të jetë që kongresin e 22 martit të shtyhet pak më tutje, dhe secili nga ju të paraqesë kandidaturën dhe të jetë ky kongres që të hapi dhe votimin dhe të zgjidhë dhe forumet me votë. Ky është po them unë hapi pas si duhet bërë, që nuk duhet të ketë asnjë kongres apo kuvend, asnjë kuvend njëra palë dhe asnjë kuvend pala tjetër, sepse do të vazhdohet po njësoj me çarjen e parë. U pra, them që duhet krijojnë të gjithë mundësit që të bashkohen. Do të nuk është hapi fjala hapi pas, nuk është fjala e përshtatshme. Zoti Rakipi duhet vrasin këtë ngurimin idiotik, po, që kur përmendet emri Sali Berishës kanë frikë. Jo se kanë për Salianin, kanë për gjithësi që thonë që po që Sali Be... ore, doli ambasada amerikane, doli ambasadorja, doli edhe ky Escobari. Shqiptarët vla zgjodhen atë që deshën vetë. Pra, fuqia... Zgjodhën e Diramën për fatë keqë, apo ja? Me më mirë, këtë ratë po diskutojmë për PD-n e kur vim ke Edirama... Këtë po themi pra, që Edirama, sepse unë përgjegjës në Ulzim Bashën nuk e bëj se nuk fitoj, pse fitoj Bardhës në fund demokratës edhe nuk fitoj Xhemali. Unë përgjegjës e bëj se nuk fituan bashkimit tjera. Po nisesh nga kjo premis, bje brënda Salian. Se? Se me 25 fitoj Edirama, nuk do le të thua që kryetari du t'japi dorejqe se unë bi zgjedhjet e dyta. Kështu që ti nuk e këtë parim. Po ju e dini se kush doli pari që tha që zgjedhjet ishin të vjedhura apo ja? Sali Berisha. Doli Sali Berisha. Po kjo zgjedhje bëri një fakt të kryer kur zgjedhjet janë të vjedhura. Po dhe aty që janë vjedhura. Mendoj që zgjedhjet janë të vjedhura. Aty që janë vajtorë ka edhe ka përgjegjësi. Kur zgjedhjet janë të vjedhura, nuk mund të ketë një përgjegjësi. Kur zgjedhjet janë edhe zoti Basha të pranuara, siç do të thotë. Po gjithmonë tani Saliani ikën. Po edhe tani zoti Basha tha janë të vjedhura. Hajde dëgjove. Jo, nuk e thakte, jo. Me datë, ditën e hënë, të pranuara. Ditën e hënë, sa, nuk ka mungur aso të betej, ka mungur vetëm nga mesaka zemë, dhe sot. Ajo ishte një prej elementve që acaroj grupin parlamentar. Po, po them diçka, sot a i tha i umba zgjedhje. Po do bëjmë, po sot po më të umba, a i pranoj sot. Po pra, e tha sot. Nesër do thot që ka mund dhe 25 prillin. Pra, mos bëjmë dora fjalësh me njëri tjetrin. Po, ta do them duhet të kishte ikur që 25 prill, po kur duhet vjen zgjedhjet, nuk mund të mos bëjmë lora me njëri tjetrin se ne dim fare mirë se çfarë mendojmë gjithë dhe nuk kemi për të ndarë ndonjë gjë këtu. Domethënë, nuk është parimi se ky humbi me Ramën, se me Ramën ai ka humbur vazhdimisht. Tu problemi është që Lulzim Basha brenda demokratëve është pakic. Logo e PD-s për herë të parë në histori
shkon e treta dhe shkon gati sa nis mathurje, po mos kishte logon, po të kishte dal vetëm pa logo, do kishte vaj shumë keq, nuk do kalonte as pragun, po logon ta kishte marr foltoria. Problemi nuk është ky. Nis mathurje është mirë se votova un, po ne këtu duhet të jemi, ne këtu duhet të jemi të unë kisha identiku tjetër, që nis mathurje votova. Pavarësisht asaj që ndodhi. Të them diçka te kjo. Ta mbaroj dhe ta mbaroj dhe nuk kam përcën as. Vetëm e mbarova. Se ma deformove iden, unë kisha diku tjetër. Që pavarësisht çfarë ndodhi këtu, që doli Lulzim Basha, Sali Berisha e shkuar apo e bën PD-n bunker për interesat e familjes vetë, ky është kundër Amerikës, kundër kodit NATO-s, integrimeve euroatlantike, kundër nenit statutit të PD-s, që kemi integrimet europiane, euroatlantike, fanar ndriçues. Ky në PD doli fosh dërmuse, më 70%. Kështu që unë mendoj. Por nuk e mendoj të mbaroj dhe nuk flas më që vota është e vetmja gjë që ndan shapin nga sheqeri. Prandaj çdo njeri duhet të dekompleksohet dhe se cili të marrë pjesë në votim, nëse votojnë demokratët. Edhe këri sokarisht janë tani i themelim i grupit. E di pse nuk qëndron, sepse nuk matet, nuk matet. Seri themelim quhet kjo, Salian. Ja dhe Klevisit tot diçka po. Ta përfundoj se nuk ju nuk përfundoj pra se jemi timi. Përfundoj. Mund ta përfundoj edhe të po po po. Padyshim. Tani unë nuk e mendoj që vota ishte po themi kundër Partisë Demokratike. Ishte një vot kundër ishte Berisha apo Basha. Ishte një vot kundër Lulzim Basha. Berisha apo Basha sa kundër Lulzim Basha sot. Po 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 Berisha po pra kundër Basha do thot pro Berishës. Po ta thot tani se. Po se ne kur thoshim se po jo jo, u po them që një vot që është kundër dikujt, pra ishte vot kundër se u duk qartë. Edhe vet Basha nuk doli në fushat për këtë arsye. Pas ka dëgjuar doktorin se kanë shtyrë 30 prill kuvendin. Saliani e keni. Ja pas ka dëgjuar dhe Berisha e ka shtyrë në 30 prill dhe do merreni vesh si të flisni. Ja dhe sa po erdhi njoftim. Ja dhe Klevisi ndryshe është antar i rithemelimit ky. Se do ta kesh aleat. Klevis, ke gjë për